Do mbledh gjithë bythqira, nuk do lë bythqir pa marrë. Ne, edhe ti do jesh king i bythqirat. Unë do jem atje mes bythqirave. Sa të rri me bythqira kështu të fshehur, më mirë rri me bythqira të deklaruar. A kupton? Ka shumë bythqira në xhiro, po janë të fshehur. Ka edhe shumë shqiptar që nuk e thojnë edhe pastaj. Ore, disa bythqira ka këtu, e disa veta e hajnë karin Si Kozhaku, si Kozhaku. A, këtë nuk e di, nuk e kam, nuk e kam. Ore, ta them, ore, gjoni këtë, gjoni këtë pedagogun, unë jam gazetar i TikTokut, po ju them, po ju jap lajm, media, nuk e ke iden o shoku sa veta që jenë mbylltuar. Ore, që dhe ore, që jenë silencë, ju qiheni, po ju qiheni me flamur në dorë, dilni thoni qihemi, a kupton? Ky është defekti juaj. Që thoni ne qihemi, ne jo. Po, po, po. Kush thot kështu? Ju fsheftas. Edhe të thojnë, djali mirë. Nuk Po ta flamuri vura, unë nuk e kuptova. Jo, ju këtu e keni gabim. Ju dini me posa, qihem, qi. Kush e tha këtë gjë? Nuk e kam bërë ndonjëherë. Ah, nuk po them që e the, po e nënkupton, kupton. E kuptoj. Se ti je ti për shembull me kollare, punosh me në vend, edhe të qihesh edhe në byth, edhe të bësh edhe si çuni mirë. A kupton nuk E, do më vesh në dritare të madh, nuk më pëlqen i vogla. Sa e? Të dritare e madh do më vesh, jo të vogla, kur ve. Qa me të bë të dritare e madh? Të më futesh mua te dritare e madh, jo ty. Psikopat. E pyetjen e radhës. Ej, çuna, jeni që jeni. Tre shoqet. O, moderatora, futini blok tyne që thoni fut kët, fut atë. Blok! Blok! E ka. Kush përmen emra që s'kan lidhje me mu, blok. Qa emra janë? Se jo, ore. Live, Duan njerëzit intervist. i vdekëm. Ta pozitiv gjuksi. Faleminderit. Ej, pse nuk putheni një herë? Putheni një herë, s'keni taku fare. Jo, që shaj, që i vera, ta vashti, ja vashti. Kozak, Jo, si puth ky më pishe. Jo, prit, puth te. Ej, puthuni kështu njëra, afroni te kamera dhe ako do të jetë pak. Je i zgjuar nga mua ti. Je i zgjuar nga mua ti. Pse? Po ti me Giuliano, pse nuk puthesh? Unë jam i martuar valla. Edhe unë, me ty. Ty më valla. Unë s'po them puthem buz më shoku, puthem faqe thash. E puthe në faqe, ha, të shikoj. Puthe. E kështu bythqiri Ja, e puthe. Edhe mua. Mu ja edhe ty atë faqe. I ke. Ua, sa i mirë Kozaku. Të puthe në faqe. S'jam lesbike unë. Më në ore po të. E vetëm afroni dhe puthën. S'jam lesbike o kur. Mirë, qa është pyetja tjetër? Vazhdoj, Vazhdojmë. Vazhdoj. A është zëri në rregull? Vazhdojmë. Kozak të pyete pak Granden. Grande. Zoti madh. A mendon që mund të ishe bërë shoku ngushtë me Julian? Po. Po ti, Giulio? Ë? Po ti? Nuk kuptova. A do ishe bërë shoku Do të ngushtë? dua të bëhem shok i ngushtë. Pse jo? Do ishe E, bërë? jo. Pse jo? Jo. Pse jo? Pse jo? A ti do të që të them po pa tjetër? Direkt. Ta futi Grande, ta futi Karin. Ua. Më vjen keq, por Karin. Edhe unë pse jo? Është xheloz Grande, e, ta xheloz që e ke o Grande. S'jam xheloz o kurve. Që e ke xheloz i papare. Imagjino, e, o Giulia, imagjino të rrim bashkë ne të dy për natë, dha live, ti ikën trurit fare. Pika. Po pse do ikesh, të shifë rracën, çfarë të bëra? Nuk the do rish me Julian. Po do rri dhe me tyja, nuk heq dorë nga tyja. Qifsha rop, nga tyja lart nuk heq dorë. Qifsha fisin, mos u mërziti, rri këtu brenda. Do rish? Jo, do rish me Julian, do lodhësh Okej, me do rri me Julian. Jo, o Giulia, as ngel atri të rri me këtë. O Lazim! O Giulia, atë ngel atri e shoku se lej do të këtë pidhropshin, sa do është pidhropsh, po. I ka unë. I, jo, rrini, do i maj të dy e ju qi. Rrini, rrini. Unë edhe iki se është bën. Ja, rrin dhe çik bëjmë pak muhabet edhe ikim. Edhe unë do iki për 10 minuta. Edhe unë rri Po, 10 minuta akoma edhe pastaj do iki. Tani kur do organizojmë në një live tjetër të fuqishëm? Me fustane, me minifuna, që ja rëvlla dhe du live-in 50.000 atë ditë. Do futesh edhe, do vesh edhe ti fustan, mirë. Do bëjmë Ua, të tre super. shoqe, tre Tre shoqe të O, mirë. Giulio, na i gjen do Dua atë edhe shokun e dhomës? Hmm? Na i gjen do atë shokun e dhomës? Kush është shoku i dhomës? Ai më që ke pas neti, ke. Shi qa thot njoni? Sa centimetra e ke pas në byth, thot. Me rob shtëpi, në. Për granden është pyetja. Jam nga Vlora. Jo, Po ti nga je o grande më origjinë nga Fieri, ja? Grek jam o kurve. Nga të qifsha, rob. A po mirë të jeni nga doni, nga një vend do jeni dhe ju, se s'ka lidhje me. Shumë të bukur. Qa bët? Full lokal, jo Besmir Kastrati, nuk e di. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Kozak thot pyete Giulion, cila ka qenë aventura më e çmendur që ke kryer ndonjëherë? Na i përshkruaj me tre gjëra të vogla. Një aventurë. Aventur kari vlla, kuptoje. Jo aventura eca me makinë këtu, më kapi Unë e sa me makinë po thoja. Aventur kari vlla, shkurt troç. Nuk i them këto gjëra kot, Po jo, mirë, po them të na i thuaj troç, po si më thënë, Ua, po sa shumë kurioz që jeni të po gjithë. jena ku vlla, jam gazetar e shok me këtë punë hajbu. Ua, qa gazetari. Gazetari në bythës time është. Vazhdo, o vlla, na i përshkruaj diçka të shkurtës, po them unë na i trego me detaj. Ore, 3-4 gjëra dhe mbaroj. Jo, nuk dua. A, e burë në një aventurë. Ti di për aventurat e karit. Thuam ti një aventurë. Unë aventurë. Do të matemi çik, se tjetër gjë jam. Po, mendo. Ma jo po tani, e kupton, nuk, unë jam burr i vjetër, Nuk e di qa më erdhi. Unë jam burr i vjetër o bisha, kupton, mu nuk më shkon me bë këtë muhabete bab kalamajsha, kupton, vari kari, atur. Po edhe unë nuk i bëj këto se kam tur. Ja, të ta tregoj një. Po pse unë nuk jam kalama. Aventurë o bisha. Aventurë të shi drun madh valla. Tu pi viza edhe tu shi. A kupton aventurë është, a zemra tu plas. Tani do na tregosh ti se unë sa do jam me kalamaj me gjëna tregova një aventurë timen dikur. Tani do më tregosh ti pak tatën se prandaj ta tregova që të ma thush edhe ti. Qa don djali? Djali do kar djali. Qa do djali? Kar, kar do. O, grande, more vesh qa do? Kar do djali. O, Giulio, do ma shpjegosh pak të lutem tani, se më the që do ta them. Aventura ime më e bukur ka qenë me një shqiptar, vetëm këtë të them. Me një shqiptar. Në Vlorë. Po. Në Vlorë. Në Vlorë. Sa ishte ora, vetëm orarin dua. Ishte vonë, nuk e di. Bo, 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 bo. Bëni zhurmë apo avash avash? E? Bëni zhurmë. Shumë lot. E? Jo, e di kush ka ardhur. Hoxh Roçk Trashi ka ardhur, Roçk Trashi, është njëri që ka Roçkën e madhe. Me roçki e ka dhe emrin Roçk Trashi. Grande është një nga roçkat më të trasha që. Mund të kesh dëgjuar ndonjëherë. E ke parë? Nuk e kam parë, po ka Si dalë di rrafi, që ka rrotë të madh ai? Ka dalë rrafi në xhiro. Tani pyetja është për Granden. Grande, na trego aventurën më të çmendur që ke bërë. Remove Grande. Dori tabela Grande. E më fal. Prit heq edhe të fus edhe jero Grande. Një minutë, hy direkt. Hy direkt që mos të kesh tabelë. Po këto gjërat që janë këtu poshtë nuk vin mua apo jo? Po më i ke marrë ti lekët, vin kur të mbyllun live-in të vin lekët. O hoxh. A, këto po më i dërgojnë mua, shumë faleminderit. Nuk e di se nuk Po e të kanë kuptoj. dërguar edhe ty, vlla, po ta kishe adresën veti dhe të lozje me mua, do ishe fituar një 200 euro deri tash. Për 3 ditë më vjen. Ai qifsha rob, theu te puna. Po. Po kështu është shkruar për atje 2 ditë edhe. Ku iku ky tjetri? Ja, Shumë faleminderit për dhuratat. O, rroçk trash, ka ardhur njëri vlla, ky e ka rroçkën që ja rob. Po prisa të vija i Grande. Po ku vajti, nuk e kuptova. Erdhi, ja ku është. Prit, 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 prit. Ktheu tek puna. Shumë faleminderit. Ja, Si ka mundësi nuk ka asnjë live valla. Si që poshtë? Aça, këto ditë do keni probleme çuna se jam organizu shumë me live-et. Po ta keni audiencën mbi 15-20 mijë për natë. Ja u garantoj. Çfarë do të them ti? Vlla, do merrem vetëm me tipa mirë, çunat mirë, kur që kërcejnë, balerina, gjëra kështu. Ja erdhi ky. O, Faleminderit. rroçk trashi. O, Grande, e disa e ka rroçkën ky që erdhi këtu? Çfarë do të them Puki? Puki do të thotë Puki. E di. Varet, më duket se i thonë karit. Si kush mori, si kush mori? Mori ky tipi. Si kush mori? Faleminderit shumë apo. Ja. Apo. Ikën e kokë trash, ik kokë lope, ik. Ik na lupina një lop. Çfarë tha? Një kurve murit. Nuk e dëgjova. Ik të shuarda. Kokë lope. E. Do e gjej nesër tjetrin. Ej, mori ky. Urit E, maro për Granden. Maro për Granden ky, maro. Maro. Shumë faleminderit. Grande është ky me flok roza, është i mirë o Meto, e ka bythën plak më vdekshën e. Ai i kiu kurve murit. Ë? Po kush është ai? Ça? Do ka me të shi o Grande. E ka të vogël, e ka të vogël e të trash. O Grande është i rrezikshëm ky, më rëmë shije. Ky merr dhe Viagra, gjëra ilaçe, i qi motrën ky. Ky po të vuti në dorë të të spartalloj. O Grande. Grande. O Met, hajde pak në dritare një minutë. Faleminderit. Hajde pak në dritare. Po. O Grande. A më dëgjon? Po, dëgjon. Po. Po e mërë fari karës muti. I e mërë byllë shirë çun. Nuk dëgjova asgjë. Do të dëgjohesh. Mori hoxh, rroçk trashi. O vlla, A ka zërë? o vlla, nuk e nxjerr zërin. Përshëndeti, po dëgjojmë. Mos e kthe kamerën një sekondë me pik tash. Po, jo, se kam kthyer, jam nga vetja. O zoti madh na ruajt. Jo, o Kozi, E vlla, dua t'i përshëndes pak këto dy shoqet e tua. po? Edhe i them, unë s'kam qenë ndonjëherë burra, po juve do t'u shi njëherë për respekt. E dëgjojmë që ju tha. Nuk dëgjova asgjë. Ja, se ja u shpjegoj unë. Nuk e kuptova çfarë tha? Ku do t'u shi njëherë për respekt. Sa i madh jero të shi. Mua nuk më vjen për të qesh koza, se Ja, të Ah, përshëndes. të ujtë zoti, qa. nuk është njeri që njeh. Ja, ma, nuk është se tha gjeta. Nuk bëj shaka kështu. Ai Për mua gjuti ky edhe nuk kështu është dhurata. respekt. Ai gjuti Për mua edhe ky nuk është respekt, po. Fal pra, kërkoj ndjesë, për Faleminderit. kërkoj falje. Oh, Wow, shumë faleminderit, ç'është kjo? Ja pra ai që ishte në telefon është, ai tipi. Nuk ti nisi ty ja. O, që rrafë trashi. Jo, se ja gjunë edhe ti. A nuk e di unë, se nuk e di Jo, këto gjëra. oh, ja, i gjuti tani. Që ku i ke lekët? Ikë. Ah, ja ku i ke, edhe ty ja po të gjuan ore. Pis, që thua ashtu. Në I plaçikare. qi motrën ai. Nuk ja ka. Nuk e di edhe nuk më intereson se lekët i Po, bëj vlla, gjithmonë, po, ai doja bëri shaka, doja vetëm të thoja faleminderit se po bën ofendoj, më as të nuk gjë shau, as nuk bëj. Kupton? Nuk më intereson po janë leka apo jo, ishte të O, grande. thoja faleminderit. Seriozisht edhe emrin e ka vënë Hoxh Rroçk Trashi, aq të trash e ka Rroçkën. Shumë të Fute trash. mu në byth, po i kishte Fute kaq. ti. Fute ti. Ja, Jo.